Kemi ardhur në shkollën nënvjeçare Maria Logoreci këtu në Shkos, pasi në redaksinë e emisionit Stop erdhi problematika që ora informatikës dhe kimis nuk bëhet në laboratoret përkatëse. Dhe këtë gjë në fakt na po huan dhe vetë nxënësit. Në orën e informatikës na vetëm rrim kot, nuk na shpjegojnë mësimin fare. E cilo... A keni laborator, laborator me kompjutra? Laborator, jo, na asjesht na kanë gjithë aty sipër, thonë që janë prish kompjutrat, nuk ka fond e fare. Si e bëni informatikën juve? Asgjë. Vetëm na thotë plotësoni librin. Vizatoni, kompjutrin. Ta vizatoni? Po. Po për ta prekur, për t'yrë në kompjuter? Ja. Në fakt duken që ka kompjutera, por... Asë njëherë s'na kanë futurat e mbrënda. Laboratori kimis. Edhe ju nuk keni bërë ndonjëherë mësim të laboratori kimis? Jo, asnjëherë. Po çfarë thot Zysha? Zysha nuk na bëjnë kimi, po na bëjnë klas, si çdo klas tjetër. Ju jeni profesori i informatikës? Po. A do më thoni pak si e zhvillon orën e mësimit informatikës? Orën e mësimit e zhvillojmë klas. Në klas, po normal në klas. Kabineti është i mbyll. Po pse është i mbyllur? Sepse janë prish gjithë kompjuterët, asnjë s'po. Si ja bëni që këta fëmijë të mësojnë të përdorin kompjuterin? Çfarë bëjmë? Bëjmë vetëm mësim teori në klas. Teori. Po mendon që mësohet kompjuteri me teori vetëm? Praktikën e bëjmë vetë kalamaj. E bëjmë vetë, është kështu gjë private domethënë. Jo, e bëjmë vetëm se janë gjithë ditën me celular në dorë. Programet e celularit dhe të kompjuterit janë ndryshe pavarësisht kësaj. A është e vështirë për ju si mësues informatike të shpjegoni vetëm teori dhe mos t'i tregoni asgjë në praktik? Shumë e vështirë është. Si bëhet kështu? Nuk keni bërë asnjëherë, nuk keni patur asnjëherë kabinet? Kabineti është, po kabineti s'punon asnjë kompjuter. Po s'ju kanë dhënë asnjë shpresë për t'i rregulluar ato kompjutera? Jo, jo. A ka ndonjë vullnetar që t'rregulloj kabinetin e informatikës në shkollën Marie Logoreci këtu në Shkoz? Po kush është këtu? Jam unë ndërtori. Ju jeni ndërtori? Profesori informatikës është dhe ndërtori i shkollës, fatmirësisht. Çfarë ju është thënë ose çfarë hapash keni ndërmarrë që ai laborator të rregullohet? Asnjë përgjigje s'kanë dhënë. Kanë thënë mundohen të rregulloni vetë me fondet e shkollës. Po, ja rrin dot shkolla që ta mbulojnë vetë. Ato fondet zënë as për orën e ditës. Jemi vendosur në ambientet e teleperformancës, një nga kompanitë lider në botë për sa i përket shërbimit ndaj klientit. Kjo kompani ka menduar për shkollën Marie Logoreci në Tiranë që të dhurojë 16 kompjutra. Ringraziamo il paese per darci l'opportunità di operare in maniera così successful. Avevamo visto questa necessità e abbiamo pensato che fosse il nostro dovere poter aiutare questi ragazzi. È una solo una delle tante iniziative che facciamo in Albania e nel mondo. Tashmë jemi vendosur në shkollën nënvjeçare Marie Logoreci këtu në Shkoz në kryeqytet. Para mësh drejtori i shkollës dhe nën drejtori që është dhe profesori informatikës. Tani un kam ardhur me duart plot këtë radhë, por kjo fal dhe teleperformancës e cila ka menduar 16 kompjutera për laboratorin e informatikës. Pas vizitës tuaj të parë ku patë se kompjuterat nuk punonin, atëherë neve ju falenderojmë pa mas emisionin Stop dhe teleperformancës që ka bërë këtë dhuratë. Profesor, tashmë ju do keni mundësi që të zhvilloni orën e mësimit në laboratorin informatikës me kompjutrat që punojnë. Që të bëhet mësimi tamam si mbas kërkesave që kërkohen nga programi. Të gjithë fëmijët nxënësit e shkollës Marie Logoreci leti gëzojnë këto kompjutra dhe të mund të bëjnë orën e informatikës ashtu siç duhet të bëhet.